Joe Biden është një ndër të parët që ka reaguar për sa I përket përcaktimit të votave nga dhoma e përfaqësuesve ku kërkohet dorëheqja dhe hikja nga detyra e parakoshme e presidentit në largim Donald Trump. Joe Biden në një postim në Twitter është shprehur se tashmë dhoma e përfaqësuesve votoi përfaqësimin e presidentit Donald Trump dhe tashmë pritet për që procesi të kalojë Senatit ku do të japë edhe zgjidhjen përfundimtare të kësaj çështje. Gjithashtu lidhur me këtë çështje, edhe demokratë të tjerë kanë reaguar. Një ndër demokratët është demokratja përfaqësuese nga Minnesota, Ilha Omar, e cila shprehet se jam krenar që shoh kolegët e mi, demokrat dhe republikan, që të bashkohen me ne në marrjen e këtij vendimi. Megjithatë, ajo shton se shpresojmë që tani që u finalizua fajësimi I presidentit në largim Donald Trump, Senati do ta largojë atë me shpejtësi si pasi po rrezikon të tërë kombin. Gjithashtu në një postim në Twitter, demokratja shprehet se Trumpi I arshëm, pra presidenti I cili do të vinë në krye të shtëpisë së bardhë, do të jetë më kompetent dhe do të jetë më I zgjuar. Gjithashtu ajo shton se puna e cila do të përballojë katastrofat që do të vinë, do të fillojë që në këto çaste. Një demokrat tjetër që ka reaguar është edhe Cedric Richmond, I cili thotë se në fajsimin e parë që I është dhënë, I është drejtuar republikanit Donald Trump, thuhet se republikanët nuk kishte nevojë të akuzonin Donald Trump pasi ai e kishte kuptuar mësimin e tij. Megjithatë, demokrati shprehet se nëse nuk do ta hiqnin atë, ai do të vazhdonte të rrezikonte kombin amerikan dhe të gjithë qytetarët e tij. Gjithashtu është një reagim vjen edhe nga udhëheqës si demokrat I Senatit, që është Chuck Schumer, I cili shprehet se presidenti I Shteteve të Bashkuara nxiti një turm të dhunshme kundrejt Kongresit Amerikan, kundrejt qeverisë që do të vijë në pushtet. Kjo gjë është bërë pasi Donald Trump do të vazhdojë të ketë në dorë presidencën e Shteteve të Bashkuara dhe një gjë e tillë nuk mund të tolerohet apo të anashkalohet pa u ndëshkuar. Këto janë dhe fjalët e senatorit, ku dhe pritet edhe vendimi përfundimtar që do të jepet Donald Trump përsa I përket akuzës fundit.